Se cili radhëm gram i shumë njëri tjetër e qupljoka. Qaj që dëron mas shumë t'i tejnë në fund. Njerë janë ismi kata kata një let. Tu shku t'u rënu. A më përme në se bash let një. Panëve. Edhe kush dëron një fundi t'e pita në lorë. Hajde, nëzja bro. Po, këtë një shpak, se lojën të vjen një shqishtë. O bro, nëzja këtë më pak të. O, pa djega. Uta, dhe e për e Ej, mu s'ja falj, bobo! Mu s'ku s'ku qenove, te! Ti s'ku qenove! O, t'la se unë, me! Jo, këpëmë se po shumë dhe në kuj ki drej! Po anë u shumë dhe në... Ej, mojë që plakën në shumë mojë! Jem njësën ka pak... A ma në ma që shtë tërë! A e s'ku jemi të... Së në në e vetë! Jo, në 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 Oh, man! Was behind us, bro?
gledam čata i po nervozu. Pa što lukam, lukam. Ime bokešt. Tako drzo. Čime, no bome kješa šom. Ajde, drži. Ajde. Ja bych vám chtěl sobě a já čuš mě mám kruj drej, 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 čuš to. A zde tě jako můžeš to. Tak, kaone, kaone dojď. Kšer mu mě. Serezně se ty, čuš mě mám vtyr. Jo, mám, pan jde, mám vtyr. A už je mám tu rok dýna. A mám čuš, a ty mám moci, či můžeš mě rok sami. Hej, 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 Babo, ajmo se narkamo! Ovo je bilo tako me gove! Ovo je bilo tako me gove! Vašu mnogu to da kazi! Švete je baš za me gove! Ja bojem nekako! Švete je baš u mnogu! Vašu mnogu djeđu! Vašu mnogu djeđu! Sveće! Ja futim këtë plastikën. Pasi të futim plastikën, duhet të futim këtë. Kështë të ure e mëriti. Si bolja? Jo, dhe. Si më shkrujti. Për borën palinë e kam pak gje, babo. Këtu po paguhet shumë shumë a mirë. Në Gjermani është ora 10 euro, këtu si dhe 25-30. Ka u dhejnë. Me punu si shpejt. Mënësh me mëri herë në 40 cent, mënësh e kup. E, galëzë pëse e nga të gjeru që da? E nga të gjeru vësë më po minuta, bërë. Jo, videa e... Zaroni, jo, më të minuta. Si nga të këshirë me po videa e 10 minuta, galëzë njerëzë. E nga të këshirë, jo, më kanë të të videa, po vëzë edhe njerëzë që reklamat. E nga të këshirë, një avë ngullë. Ju lutëm dhe reklamat dhe në A më malem shumë thëjë këfen, se tani bërë me i këshyren. Si t'konë si i kejtë reklamë atë këshyren. Ku me të t'ika e këngëra? A e t'ika në këshyren? Festa duke shikuar jetën e ti. Këdolle, këdolle. Festë këshyren t'i qashtone e këshyren buvita është dhëmë shumë hajtë. Hajde. Qesh? A me këshyren reklamë atë, vish pak. Oaj! Ti, o! Ti bërë dhëmë shumë këshyren. O, festë e mo! E shumë e
Lolo, vedeți, bă? Siliconii, siliconii cupi! Lolo, Lolo, dai de cite? Ei, bă, bă, la pastrana ce coridor, dă-ne. Cât lungă vă să-mi bă. Lolo! Ia? Ca bă, bă, ca bă să duc. Far bord, bă, ca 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 bă, Hej, si mi ovo, no? Ko se promenaš i čao od minuće? Jo, se na to je bo video od minuta. Ha? Po... Najse. Tung!